Një grua hyri në bank me një qengj. Një grua i ka çuditur punonjësit e bankës, kur brenda saj ka hyrë me një qengj të vogël. Mbesiria hyri në sportel pa të keq me qengjin që e shoqëronte, të cilit i kishte vendosur edhe një pampers që të mos binte, që mos të bënte pis ambientin. Qengji nuk ju ndas një sekonda saj, derisa mbaroi punë për të dalë më pas jashtë. Ngjarja ka ndodhur në Konya të Turqisë dhe historia e myesrisë me qengjin i ka prakur të gjithë pasi ajo i gjeti kafshën e gjorë të plagosur në mes të rrugës. Pasi kërkoi disa orë për pronarin, duke mos e gjetur, ajo e mori dhe e kuroi në shtëpi. Tashmë qengji gëzon shëndet të plot dhe e shoqëron pronaren e re në çdo hap.